Durrësi, qarku I Durrësit do t'i japi një shtytje edhe më të fortë leshterikëve në 11 maj. Një shtytje që do t'i rrudhi edhe më shumë. Tani, Klodi kishte merak se në memorandumin e Kuqit unë mandatin e 9 e vura 50%. Dhe arsyeja pse unë e vura 50% nuk ka të bëj as pak me të gjithë ju, përkundrazi, ju jam jashtëzakonisht mirënjohës që keni ardhur dhe po qëndroni këtu, edhe madje jo vetëm po qëndroni, por edhe po duartrokisni fjalimin tim që kush e di për të satën herë po dëgjoni. Por ka të bëj me sa shumë dursakët që nuk para janë njerëz që lëvizin kollaj për ditë diele për të bërë punë të tjera përveç qefit tyre si shta Loeri, do të shkojnë në kutinë e votimit. Nëse do të ketë një masivitet si ky që ka sot këtu, dhe nëse të gjithë ju që jeni këtu, vërtet në takimin më të madh që unë kam parë në herë në Durrës, jeni pararoja e atyre që do të shkojnë në çdo qendër votimi, atëre pas një diskutim, Durrësi do të thyej përsëri rekordin e vet, duke marrë 9 mandate për Partinë Socialiste.